Me shkru mo si mic kam desh, por kur drejtësi qa ka pesh, nuk t'len nade as mu vesh. E t'cerron syt e s't'len me pa që në këtë vend çka është tu u ba. Shqipni, vend i mrekullushëm. Gati shekull rrin për unshum e s'u gjet kush me t'fërku ballin e s'ka vajtojs që me t'kja hallin. Ditë për ditë po vjen me t'pa hallin kush s'a tu ta kja e mjera ti në dorë t'kuj ke ra. 18 vjet të ka sunu mreti, 50 vjet sunoj ai tjetri, 16 vjet pa ban ky i treti. Por ky i treti është ma i gjati e me i thonë emrit 87-ti, e 80 toka për nën kamë, ky të ban njerkës me i thirrë none po të drejtohem, Zoti Ramë. Gjithçka je, si e kurrisan kur capton ti vendin tënd. Sillesh kot si shkop bejsbollit e ktheve thethin fushë futbollit e bëj marr tokë banorëve të Friullit. E në Sazan po na bjen trampin, kurse në Lezhë ndërtove kampin me strehu me mijëra vetë e pash një Zot Ramë ku i ki gjetë. S'mund maj shkëmb ti për sevap. Kur me bukë s'mund maj shqiptarët e as ma keq, se s'kan as gratë ata vetëm n'çadër rrinë. Gratë s'i kanë veç hanë e pinë e dalshin jashtë tash zanë bagtinë ça t'jenë barca tash pa shtinë, e naj plak si s'jep as merr edhe zhegu i duket tash. Në opozitë pa ban dava. Njëherë burrë s'din veç me sha, thu mas qesh kur t'shet kjo e flet për t'huj shan tanë shqiptarët marri merr me gazetarët. Po burrat siut ka pas dikur. Që çdo krahinë ka nxjerr figurë Dukagjini pat pas Lekën e thojnë Skrapar demek Përmetën. E Zadrima nxori Fishtën sot Tropoja man Berishën. Kurse Rama me një fjalë, drejtësi e din prej ka ka ardhë, e kurse din se prej ka je drejtësi don me nejt në ne. Mu largu, ti e ke të vështirë. E as me Zotin s'e ke mirë edhe ai ta ban prej inatit. S'ka met lumë pa të dalë prej shtratit dy tre muj popullin nën ujë ni thec miell s'ja çove kuj. E na shtehen si i ndershëm. Don me ba vetin të paprekshëm je i paprekshëm asht ni Krisht? Nuk je ti, si të dan me gisht. Nuk je trim. Fort ka kap tuta. Për besnik, për gjan të Juda s'ta ban qefin kushtetuta prandaj cit kaj lic për ditë si e si mos me rrshit. Te Shqipnis ma fort ja ka me dal kadal me shku n'punë tane. Shpi ke boll me fjet n'Surrel e ke lojën që le me dhe sa her dush ti hin e del e ke rrugë t'hapt der n'Izrael. E me simjet na more votën. Na premtove për Europën e ti na bërë na bjesh avionin sytë kush në ta pa marrë pensionin. E në dash Europë me na uru, në paç nevojë për me të drejtu, për në dash vedit me i ba gjamën si peshqesh pa t'japim Ramën, t'japim Ramë Ballë e Balluk, që s'ngjasin shumë me t'lanë pa bukë. Ke mu çmend moj lum Europa kur të kallxojnë si vjedhet vota kanë me mësu si qytetrena si mu ba rahat me tenda. Ka me t'ardhë te ti rilindja, të sheh botën këmish pa klienda në mendosh se s'dha me hakun, t'japim Ramën edhe SPAK-un 5-6 vjet si kanë shit mend në burg deri sot s'kanë fut kërkën. Ka me të pas bota lakmi e kanë me të pyt deri në Azi kur ke marrë këtë lider të ri. Thuju copë, ma dhanë Shqipnie në lypshin me të baner, mos ju jep se kanë atjerë. 15 vjet na la detyrë, Për me e ba lojën ma vështirë, po të ka thonë Fishta, gru e mirë, por po na thojnë se jena afër e ti e din se jena të varfër. Por s'ke faj se ne s'na sheh. Vjen në Tiranë veç Ramën njeh e e mendon ky asht Shqipni, jo Europë, kem histori për kulturë e për burrni. Ky vend kurrë s'ka met pa burra Dedë Gjo Lul e Bajram Curra e tanë Ballkanit nju sjellsh rrotull s'ke me gjet kërkund si popull për burrni e për kulturë se trashëgim e kem qysh kur se ky komb dersa t'jet gjallë për kulturë mas kjoshim falë.